Čau, Agnes. Mir, faleminderit. Si po kalon? Mir, super, super kaq. Ti çfarë bune? Mirë, për zotin, mirë. Shiqur. Çkemi në gjoh? Hiq. Ka ti? Hiq edhe unë. Shumë interesant si park. Po shumë interesant për jemi ty. Dhe shumë i bugur. Se, kështu. A ke emocione? Jo, shumë, jo. Farë. Emocione kam nga ty, po, jo nga... Që ka ciklet për dhona? Po pak po, se kur ke pëlqim, që ke dhe emocione. Ti që të thoni jo? Që shkallon këshu, ditëm? Mirë! Ko e lirë, të ditën? Ko e lirë, unë ta qëtë, ditë të tretë këtu. Okej. Okay. Bugur, shumë bugur. Që kemi një të re? Heç ku qo. Nga lidhja që pa guzosh? O, zëtë. Edhe ti për këtë lidhja? Hajtë se e vërtetojmë. Okej, okay, jalojmë kohës. Jalojmë momentit e kohës, e kohë është shumë e gatë me e pritë. Kjo është një fushë futbolin, nëse shetë. A dinë mërvesh? Pak. Pak. A përbëm një gënë? E bojmë. Së për dijes, jasë kemi topë. Hajde, jetësim se këthejmi prapë këtu. Të gjojmë i topë. Okej. Okay. Shana thu, për atë gjithë pyta? Për lidhjën, o? Po. Okej, okay, e kam të regu edhe në emision që jam kënë lidhja. Nuk jam unë lidhja. Nësi shakë unë lidhje, shakë unë jashtë emisionin të kësha vazhdu lidhjen. Ama nuk jam lidhje. Jam të doash me njoftë këtë jantë në ranë. Isha las bërë gjelës nëse e zmarë dikon tjetën të kem. Po jo s'keme marë asë tjetër. Kus ta ty? Po fëtëve mu të dalish. Vetëm e ty të dalë. Po. Unë jam himi njoftë krejt, ju vës një. Ja, po njoftë mu, takimi parë. I parë dhe i fundit. Nuk i dihet i të skurë, ku gjës është i sigurët. Pa dhe i dihet. Jo, nuk i dihet, valla. Se si dihet në qi? Pa nuk është i sigurët ku gjë përvez dikës. Po në kam qef të ti mu, kështë gjë. Se okay. Spreja bëjmë si i valja me vetritin. Në po thua. Hajtë falë diska të shise. Qa me folë? Ta bëjmë takimi më romantik, jo si... jo si takimet... Ku janë lullet më si romantik? Lullet, po të di unë tash, vëdhëm t'i këpuslëm... Ajo, du fëmi, siguru lullet ma herët. Ne, për unë shava vonë nga gjumë. Hmm? Gregus të njëmoj me lullet. Okej, okay, ti du shumë boj zoti vetës, jo me mërëndime për krejtve. Takimi parë është njëftu, si gjëtojnë vetë, ha? E, po ti të shetë du të më konë, që... ka më konë takimi diçka ma ekstra se takimet e tjera njëftu se, që jam boma për para se në. Po për dhe jetë diçka ekstra, përsa për në saj e njësëm dhe okay. E këshyro mjallojnë kohës edhe këto. Pra këtë kohës për dhe me lojnë? Pra këtë kohës jallojnë. Edhe ku po nalim ndiku e po dhe hecim? Këshyro në i vend mullë tash. Qa mendimi ke për Elhamën e gotë? Në spyta. Në gotë e mirë. Pse është gotë e mirë? Unë e kam shoqe, me musilët shumë mirë tash. Në raportet e juve dyve, unë s'kam qef me ndërhyjë në lidhjet kërkujt. Edhe nuk e di... Pse thonë lidhët? Po ti e deklaruesh për Elhamën në fillim e lëtanë. Po unë deklarove i ka të shumë, dëri mas Elhamës... E qysh... Gjithjetës. E qysh me të besu, une që... Ti nuk i vesh për Elhamën, tash ato se ti në fillim i e deklaruesh për Elhamën. Po tash i për besu, jemi bashkë, tash nuk jam me Elhamën. Okej, okay, na jena bashkë, veç që të, ama... Po s'kemi, s'ka me qenë me Elhamën, ne kam bo blog në Instagram, në WhatsApp, Viber, Skype, që e nko... është e pa besush me që kësë janë, Elton. Wow. Nja ke për të pa. Sego? Okej, okay, edhe këta kohës. Pa hajtë edhe edhe këta kohës, pra, me të donë. E kë djallë tjetër për shikonë aty me dalë të akim? Unë edhe në fillim kom thonë që nashta e ke pa emisionin që në fillim kom thonë po du mi këshu djemë tjeshtë shënë për takim e tjera mas nëja e kanë mundësin miftun të akim a jo. Po mos më vësi e lamin që do mi provu krejtës? Unë jam Agnesa e para dhe s'kam qafu më krasu me kërkën tjetër. Një këshil dhesh. Okej, okay, këshila dalën. Kështë kësë ka këshil. Mirë. Ti si ku Shqipro, mësi më fëmë krasën me Elhamën? Jam si Eltoni.
E po nëse ishe konsil toni, nuk kishe përmen e lhamën në mesin ton. Po përmen se the e kam shoqe, ta shë për të dvinë shoqe, kur për dalim bashkë. Okej, okay, e kam shoqe, edhe shoqin janë në kupët për burë ose për frajarë ose... Ajo vetëm keq fletë për ti, nuk fletë mirë. Okej, okay. Është drejtë e saj që a fola jo. Njështë është drejtë e saj? Më s'fulik asë për kërkon, asë për lhamën, asë për ty. Që edhe në emision? Së për kërkon, hiq. Dhe në emision, në emision ka fulik asë për mua. Po, aty dje. Okej. Okay. Kam menu që ashtu amon kur gjë nuk kam full për Elhamen, as në live, as kur gjë. Kështu që ajo e ka marrë që ashtu që unë kam thunë Elhamja full si ka të narë, ka më Elhamja ka një tekst shumë të mirë. Që nuk e kemi na atë në emision, kështu që le të marrë ajo që shdojnë. Mirë. Sa me thamë pa shumë dys? Ne di që t'lo ba tekst. Jo, s'le ba tekst. Jo, t'lash ba tekst, bëlla. Jo, mëre, dy t'jena t'u fut një të n'ku. Qa me... Hajtë vedi shka t'ash e shpëdi. Qa me t'pikën ty. Dersa t'ullemi. Ua, ta jo ura atje, e shura dëshuris më gjithë. Për zotin. Atje dëshim. Okej. Dhe ti mësojmë këta si dilet qift mas Petritit dhe Vales. Au, au, au. Se po ju japni ka shumë vëmendje Petritit e Valës, në çdo takim, çdo emision Petritit Valës. Po shembull duhet të marr se ja, po duhet të marr shembull, më pse s'po bën edhe ju prasi ata. Po dhun se si ata do bëhen, pra ne po them. Oh, e pa besueshme. Tash u sujmë deklaru, se u deklarova herë dhe tërhoqa, kështu që. A po mos u deklaro se garanti bjam pishmën prap. Ja, si bi pishmën, ja, këta herë, ja. Po jo bre ti ke arë pej durësit, të natë rrugë e ke bo, jo arë e deklaru veç për Elhamën. Po ndahen qifte ka 20 vjetë në tesë. Tema kryesore asot për mduku të ka Elhamja. Jo, nuk është farë Elhamja, po thjesht pyta me që rrinë ke shoqë, thash, nëse duhet të kemi diçka bashkë, duhet distancohesh. Jo, mus pengon ty. E pse po më pengon mu? Po se Elhamja dhe dje tha që më ka qef prap mu. Okej, të ka qef, që e i lirë jeti. Jo, se jam i lirë, tas jam e ty. Jeme mund të kemi, jo kështot. Po ta shavash, shavash. Okej. Okay. Gjana të mirë, bona va shavash i thejmë në nga dursin. Ajo nga dursin. Që gjithë duke pa, duke bo. Okej. Okay. Po ullim pak të? Okej, okay, ullim. Të këtë... Se... Të shi këtu. Ullë ti. Qështë po ullis me këtu? Qështë të qënë? Pa keqë. E, po më trego pak për vetë. Hajde më afer se të përbohemi si... Si... Qa dënë me tregu ti për vetën? Qa pëtën me ditë rrëth meja? Për rrëthjetës privatës. Për lidhjet. Po çka më sakt për lidhjet? Po. Okej. Okay. Përveç Beratit, se edhe dimë në ugo. A pa temën e Beratit, a? Përveç Beratit, thash. Po kam pas lidhje. Lidhjen më atë gatë kam pas një vjet. S'në ka hic. Edhe ku gjo me zorë zbohet. Tash dhe kesh lidhje më gjatë. Nashta. Ti? Po, unë lidhjen e kam pas një lidhje 3 vjet. Okej. E kështu edhe mu nuk me eci, për lidhe tjera kemi pasë më si qdo qonë në qdo gotë. Okay, e qështë duke në djemë të Shqipnisë me të Kosovës? Djemë të Shqipnisë që si jo më pëlqenë qaqë, se di pse. Së pëlqenë? Ska mendimet mira për ta. Pse? Për nuk e di, që ashtu duken, që ashtu menaj ën. Ja e ty atë pëlqenë qika të Kosovës ma shumë atë Shqipnisë? Po përdeje se e më Kosovë, dje që më pëlqenë qika të Kosovës. A vjen shpesh në Kosovë? Po vi, kam pasar shumë shpesh se... Okay. Jam pasku më shumë për Izaj, se kam dhe originën e gjyshit, dhe. Mm-hmm. Po tash përvi më shumë për emisionit dhe... Cili vend pëlqen më shumë të Kosovë, ose ai një mirë vendet e Kosovës? Që nuk i njofë shumë, një për vendet që më pëlqen më shumë është Prekazi, në gotë fjallë. Prekazi, okej. Okay. Se jam dhe patriot shumë. Super. Hajtë kalëzëm diska për Durësin. Durësin? Qëfar vendi është? A ke qenë në pushime në Durësin? Po, jam ku në Golem. Kur? Verën e kalume. Pse se mi njofë të thënë? Jo, atërës. Ti që mi njofë dhe që bo nuse, nuse Durësin. Për një me, o? Po, pse. Në i kur për vjetë është? A për vjetë tjetër kësmet. Dhe i gëmë bashkë të shisë. Ka që me një hera? Gjanë shpetë bonë.
Njerë bëna vash, kështë e shpejtë, se thashe... A mos bënë më gutë? Po gutëm, se mos... Po na futë tjetër kush mesë dhe... Jo, nëse ti nuk dënë më futë kërkush mesë, kërkush futët. Jo, zdo, asë... Jam shumë i lundë të shimë mentalisht. Shë gjë? Okej... Okay. Hajde direkt u afër, se... Për shumë për më rinë. Në diska tjetër? Ta me pyë tjetër. Ke thonë që e konë futbolist, apo? Po. E pse ke lënë futbolin? Kam bërë futbol për gati 12 vjetë, në elitë futbolit shqiptar, po jam dëmtu dyherë dhe vendosa të heqë dorë. Që gjë, momentalisht jam trener futboli. Okej. Që gjë, mund mësoj edhe dyme lëtë futbol, se shumë sport i bugur. Edhe... Ti me që e marë përveç në shkollë? Unë jam Grimire, Mirna me gre, me thaj dhe me flokë. Në qësë më ljuve pak? Tash jam tu e bugati me që një biznis temin. Edhe me vazhdu me qëto. Me fakultet jam infirmierin, ma minin për bibe. A, shumë. Shtët. Të dyjat. Super. Dhe i përqesh dhe mamit. Se mamit tëmbi përqeshin këtë gocat. Ja, si përqen këtë. Ja, po, valla. Po, se qa thajnë të shë gocat në emër dikuj tjetër, nuk e di unë, po. Flas, kur t'i themun mamit, jo. Kur t'i thajnë qika tjera, dhe qika tjera më këtë në qa dumë, përsh. A me të besu? Po duhet në besoj. Edhe kur full serios këtër më sy, mos e këthe kujt onash. Kam emocione. Psa mëra? A që ka qënë stres për t'japi, a që ka? Po për se po duhet me t'puth, ku pa. Me mirë për i lagojësit. Mos e më ha, që më do. Ke lidhe farë muzikën. Më pëlqanë shumë e kënua, më... E, pëse kur t'ash përpullëthi nuk reagove hiq? Nuk reagova se... Unë nuk jem aktore, dysh nuk e bëj një sanë që nuk e ni. Pëse heshtë është pohim më shumë, në e thash? Abe... Po... Pra pa heshtë. Shumë ftofta. Ka që t'ngrofi unë më ishë. Dhe, që po thonim? Cila ke tema, që e pata më herët? Tema puthi është mdurë. Hajde puthoj. Kaqe. Kaqe. A për duhet me më rejtë të tjerët? Duhet me ndje një sen që e bënë. Po në ndjeje dhe bëj. Po, a okej, ti e bëna? Ta shti se ndjeje një bënë. Okej, kur të ndjeje unë e bëj, nuk e more. E diri që se shmarë. A, qo me i cën pak? Qo me pëse jo. Kujdes me këte, se po vritesh. Dhe... Ne dam të puthja prapë se nuk të heqë dorë të kjo. Deri sa të të ndjesh dhe të vetë të ndjesh shumë shpejt. E shala, se kështë ushtë të më keni thonë, ama nuk e di. Pse? Gjithush, ajo është moment. Po moment është e di, e. Edhe... Pa e ndjesë unë e bënë, të e ndjeve e bone, kur të ndjeve unë e bëj. Po të premë tëj. I, po më pëseli shvitë dhe më ndo një dhe si e. Qëpar të shire, mëre? Qa të dushni? Ha. Jo, më qeli sytë, se më sytë qeli. Nuk të dhe shira. Okej, me nuva. Po, pa thash më sytë më qeli, më i gotë. Okej, sytë më qeli, po ata më të këtë kontë më për qelë. Po pëse? Dhe se për e përzohet. Monte. Po të majo normal, se të përdejmë këtu. Okej. Okay. A të avodin ullë? Po. Unë po ullëm këtu. Okej, okay, ullë këtush. Se t'je më lartë se... Normal. Këtë me të njëtë më lartë se me eshë, normal, normal. Jo ullë shumë mirë. A, ndje e më në funë. A këta. Që po më kalëzën ti të rëllëtan, rëfeje? Që ka dushti? Me që atë pëllqenë mu marë në këtë lirë? Që a bënë këtë lirë? Në këtë lirë. Në qonë rrëtarës 11-12 vegume. Okej. Kam një lokal timin aty që rrimë me vajnë më shumë. Me qka? Me parësh, parësh, kafe, si. Okej. Okay. Ndurës, apo? Pa ndurët. Super. Peturim dhe unë këtu të barazohemi pak se shumë po është isha unë. Dhe shqipën e adim dhe shire vëtë me të puthë me gëtë. Së për didhësht. Pa shumë këtu, si gjukohet njerëzit të përshomë, nëse të pothëm ty, që fillojnë me ndojnë? Përshomë, jo për
A, ofendojnë shtu apo? Se Shqipëria është komplet ndryshë, janë shumë open mind njerëz. Po, mentalitetet nuk e ndryshën ashta, se tash nuk më jenë me diqë farë mentalitetit e konë Shqipënia, ama këtu në Kosovë. Këtu në Kosovë gjukosh? Po. E ti jeton për njerëz apo vete? Unë jeton për vete, asë më pak mira me fjallë të tjerëve. Po atëherë? Ama... Se di... Po që ka didi? E që a dion? Që a didi? Pa e ndjeje me shparë, mësë për ndjeje praftash? Të kalzova që nuk e bëj një sen pa e ndjeje. Pa kur pa ndjeje, mëse për bëdë eftovë. Okej, ndjeje ma herët e bona. Pse vëllëm ti kur e ndjeje në bona, pse unë kur e ndjeje së mund të bëj? Se nështë asë të lejoj unë. Pa që së lejoj, unë jam burë jotë. Kusht ka thonë di që e burë jam e një takem? Pa pse atë duhet me bëj qënë takime? Po, një qënë takime duhet mi bëj. Edhe, po du me t'po edhe me qika tira në takem e kështu shtilësh me to... Po s'keme më pama se qik tjede se me ty të dalë vedhëm. Po a? Po. A po menen që ka me ta e pederasin e dit për takem? Po pse jo? Po menen që po a? Po pse më su ma dhonë në rasin tjetër, shët? E vëndëm se jam deklaru pra qikën tjetër? Edhe njëherë e përmën e lëhomen, në lo takimin e lëtën. Njërë, falë, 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 falë. Po, ti pra po stepesh, po tërhiqit... A ka dorën, kur fuj për Elhamën, fëllës për Elhamën. Nuk e përmeni ma, unë nuk thash... E përmeni, Elton. Po nuk thash Elhamën, e thash ajo qika. Ajo qika? Po. E përkën ke fjalla? Po së... Nuk ja pa... Përkën ke fjalla, Elton? Mirë, nuk e përmeni, mirë. O jo, heqë që është më interesu. Që ajo dorën të kemë me munjo fëtus, ajo dorën e përmeni Elhamën, Elton. Po pse po për ta si që shumë mirë dhe e dhe? Okej, unë vazhdoj më kune mirë prapa, mo të situa për më pengojnë. Prej që kemi dojnë të kemë, fillem, Elhamja, Elhamja, ke shoqë, ke shoqëni. Ose po rrimë pra ma të edhe, diskutum dhe e tjetër. Okej, rrimë ato, amo pëse në të kemë, tema kryesurje më kune Elhamja. Po nuk është ajo tema kryesurje, nuk është farë. Po është kryesurje se nësë të vjetu e për menë. Po nuk arën si farë me qitë. Qështë ka arën si? Sa mirë këtë e shku takimi. Po dhe gjysh me nerva, se dipse. Po bona me nerva se nësë të pelhamja, elhamja. Që tash kësë po përmen, ti po përmen. Ajde. Jo, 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 po duf, jo. Mirë, përqafoj. O valon, këtu jo valon përqafoj? Jo, unë nuk jam me dhëmë dhe të nga kësë shumë për. E kemi sikës disa hajnë emision. Ajde, këtë dhe lali jam. Atëherë, ndërpresim këtu për me pasi që ka të dohët matutje, po mdoke që kemi me pasi analizat forta, sepse, kemi me pasi shumë për Elhamës.